إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد فان اصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وبعد والله تندرشم fillimisht falenderojmë Allahun Azza wa Jall I cili na bëri pjesëmarrë të dinit të vetëm të pranuar të Kaj. Falenderojmë Allahun Azza wa Jall I cili me begatinë e Tij na përsosi dhe na përzgjodhi fen e vetme të pranuar të Kaj. Falenderojmë Allahun Azza wa Jall për këtë mirësi që Allahu Azza wa Jall na veçoi nga shumë popull dhe nuk na privoj nga mirësitë e Tij. Ne sot vëllezër të ndershëm do të shpalosim dhe do të flasmi aq sa na premton koha se si Islami e rregulloi shoqërinë dhe si islamofobët tentojnë të rënojnë çdo send që është në shoqëri. Sot me emrin Allahut Azza wa Jall do të flasmi për islamofobët si armiq të bashkëjetesës. Vëllezër të ndershëm, në kohën e fundit siç jeni dëshmitar për shkak të lirisë të tepëruar, islamofobët kanë ngrit kokat sikur mbetorina që dalin mbi detin kohën e vërshimeve. Mi po thot Allahu Azza wa Jall fa amma zabadu fa yadhhabu jufaa wa amma ma yanfa'u an-nas fa yamkuthu fil ard. Bardhoki shkon betorina. Betorinat ngelin betorina. Ndërsa ata të cilët janë të dobishëm e kanë jetën e gjatë. Pra të vëllezër të ndershëm, bashkëjetesa nuk nënkupton që ne të krenohemi me besimin tonë. Dhe bashkëjetesa nuk nënkupton që ne të shkërimi nën besimet e të kota dhe të devijuara të tjerëve. O bashkëjetesa nënkupton që të bashkëjetojmë në atë formë si që Allahu Azza wa Jall në ka porosit në Kurani Kerim me drejtësi, me mëshirë dhe me mirëqengje dhe me mirë kuptim. Thot Allahu Azza wa Jall, ja ayyuhan nas, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu. O ju njerëz, ne ju krijuam nga një mashkulling dhe nga një femër, dhe ju bërëm kombe dhe fise. Allahu na tregon për origjinën tonë që e kemi me një prejardhje. Pastaj Allahu Azza wa Jall na tregon sepse Allahu na boni kombe dhe fise. Nuk na bëri Allahu Azza wa Jall kombe dhe fise që të krenomo dhe të mbomo me ndjemëdhej ndaj njëri tjetrit. Walakin li ta'arafu, mi po të njihni me njëri tjetrit. Që të
përfitoni me eksperiencët e njëri tjetrit, se njeriu ka ardhur për të ndërtu këtë botë. Pra Allahu Azza wa Jall na tregon se prej ardhe juaj është një prej ardhe. Dhe Allahu Azza wa Jall ju ka nda me fise dhe kombe, jo që të bani mendje mdhej, të bani kryelar ndaj njëri tjetrit. Allahu Azza wa Jall na ka kriju që të bashkëpunojmë, të mirëkoptojmë me njëri tjetrin dhe të ndërtojmë këtë botë dhe të bashkëjetojmë. Pra Allahu thot në Kur'an i Kerim: la yanhaakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Allahu nuk ju ndalon juve, Allahu Azza wa Jall nuk ju ndalon juve që të bani mirë, të sillni mirë, që të tregoni të solidarizuar me të qertë, në veçanti me ata që nuk ju kanë luftu për shkak fesë suaj dhe nuk ju kanë dëbu nga vatrat e juaja, që të bani drejtësi se Allahu i don të drejtit. Në këtë formë Allahu Azza wa Jall e ka ngritën dhe shoqërinë në bazë të drejtësisë dhe vlerave të ndershme. Pra Allahu Azza wa Jall ka pru një vendim Kur'an i Kerim që është që tregon se por derisa njerëz e kanë parasysh këtë kriter, nuk ka mundësi që një shoqëri të devijon apo të dështon. O thot Allahu Azza wa Jall: wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu lit-taqwa. Mos ju bani juve urrejtje ndaj të qerve që të mos të jeni të drejtë. Pra Allahu Azza wa Jall nuk na tha mos urrejnë, se ka mundësi njeriu për x shkaqe që të urrejnë. Mirë po nuk ka të drejta që urrejtja e tij të ban që të ban pa drejtësi. Nga se Allahu Azza wa Jall ja ka bo haram vetës e tij zullumin dhe pa drejtësin, dhe na ka ndalu neve që të jemi të pa drejt ndaj njëri tjetrit. Pa thot Allahu Azza wa Jall: bani drejtësi, nga se drejtësia është më afër devotshmërisë. Leo të ndërshëm, drejtësia është ajo që e mbizotëron këtë botë, dhe thënë të Ibn Taymija se Allahu Azza wa Jall e ban të mbijeton një shtet jo besimtar nëse ai drejt, dhe nuk e ban që të mbizotëron dhe të jeton një shtet edhe nëse janë besimtar, nëse janë të padrejt. Pra drejtësia gjithnjë nga dhënjen, dhe drejtësia mbijeton dhe ajo e ka jetën e gjatë. Pa do leo të ndërshëm, islamofobët janë njerëzit më të padrejtë si për faqen e tokës, për shkak se kriterat e tyre dhe shtilat e ngritjes e ideologjisë të tyre është mbi urrejtje dhe frikë. Mbjellin frikë ndaj selamit paqësor dhe të drejtës. Mbjellin frikë drejt drejtësisë dhe i bojnë pa drejtësi këti shek, i bojnë pa drejtësi këti brezi dhe brezave që vinë. Për shkak se vëllezër të ndërshëm, faktikisht ato nuk mund të mbijetojnë vetëm me anë të padrejtësive dhe me anë të propagandave dhe disinformatave. Për shkak se nuk kanë mundësi ato që të mbijetojnë vetëm në kohën e trazirave, në kohën e fitneve. Para të leo të ndërshëm, pse ata e urrejnë ka të shumë islamin, nga se islami në themel ja rënon të gjithë parimet e tyre. Parimi tyre, leo të ndërshëm, është për hapja e urrejtjes. Nga parimet e tyre janë që të mbjellin urrejtje në bazë të identitetit, në bazë të kombit, në bazë të racës, në bazë të ngjyrës. Ata jetojnë në leo të ndërshëm këtë formë e islami që miki ka ardhur me kritere që ja rënon këtë parim, nga se islami e ka ngritë shoqërinë me bashkëjetesë, e ka kritë islami gjithashtu leo të ndërshëm shoqërinë me bashkëpunim dhe mirëkuptim dhe mëshirë. Kas Muhamedi sallallahu alaihi wasallam
i cili porsa arritin në Medinë ndërtoi një shoqëri të shëndosh, vëllezër të ndershëm, dhe nuk ju la hapësirë islamofobëve, nuk ju la hapësirë munafikëve, hipokritëve, që të mbizotërojnë ke shoqëri, nga se ja rënoj qish në themel, kur pejgamberi Allahut e shënoi, si që thojnë historianët, kartela civile apo kushtetuta civile pare njerëzimit më e drejtë që e ka pasi për faqet tokës, e përpiloj pejgamberi Allahut përsa arriti në Medinë, kur gjithë bashk adhetor, bashk vendasit i bonit të barabartë, leo të ndërshëm në të drejtët e tyre dhe në përgjegjësitë e tyre. Pejgamberi Allahut i boni që të jetojnë bashkë muslimani, bashkë me qifutin, bashkë me idhujtarin, bashkë me jo besimtar me një vend. Pra nuk ish konflikt në Medinë, në qytetin e pejgamberit Allahut, nga se pejgamberi Allahut një ndër pika që i shënoi në këtë kushtetut, pejgamberi Allahut tha, e drejta e besimit është e lirë për të gjithë, beson si të don ai, nuk ka dhunë në fe, nuk ka dhunë që nuk ka të drejta, besimtarit të përdor dhunë, vëllezër të ndershëm, ndaj të qerve që të mendon dhe ai si që mendon ty. Ndërsa sot islamofobët na i përdorin të gjithë mediat që të neve të na bojnë dhunë psiqike, dhe janë ata të dhunshmit që tentojnë që ideologjia e tyre duhet të mbizotëron dhe nuk janë të gatshëm që të pranojnë mendimin tjetër. Pra këto janë të dhunshmit bashkohor që tentojnë që të ketë konflikt ndëretnik, ndërkombëtar mes shqiptarëve dhe të ndërshëm. Këto janë ata londja gjekse, zjarmi që ja lezën dhe tentojnë që të lezin një kom me një prej ardhje, prej një fisi, prej një familje që kanë bashkjetu me shekoj, tentojnë lejo të ndërshëm nemën të liris, tentojnë që të vinë në konflikt muslimanët dhe më tragjike vlejo të ndërshëm për shkak se këto mendojmë se janë mekanizmat e huaj që tentojnë dhe shqiptar të ishtin konflikti jo vetëm në aspektin etnik, po dhe në aspektin fetar. Për këtë arsye lëvizja e Deçanit nuk është rastësi, kjo është mekanizmi huaj e armiqve të shqiptarve që tentojnë që shqiptar të ishtin konflikt dhe lejo të ndërshëm, ndodhit të cilët ndodhin faktikisht. Nuk në le neve hapsir atë të shpejta janë që nuk në le hapsir në të flasmi të rëthorasit. Do jemi të drejt lejo të ndërshëm për të gjithë dhe të publikojmë ajo e cila lejo të ndërshëm në kuzhinët e armiqve pregaditet për fatë keq shpeshherë dhe na bim viktime tyre, bomi lon gjekse lokomotivat të tyre, për ata islamofobët janë ata të cilët tentojnë që të lezin konflikt ndëretnik, ndërkombëtar, vlejo të ndërshëm, ndërfetar, janë ata të cilët tentojnë të captuarën, të ndarën, të ndajnë, ta kuptojmë dhe njëherë dhe për gjithmonë, nga se muslimanët duen të jenë vigjilent dhe ta kuptojnë mesazhin mirë, nuk do të thotë vlejo të ndërshëm çdo zhurmë që ngritet me një vend, që ne të jemi pjesë e tyre, nga se ne ende nuk e dim këtë zhurmë kush e ban me çfarë motive dhe kush janë prapa kësaj skene, dhe unë mendoj se prapa kësaj skene janë islamofobët, armiqtë e Allahut Azza wa Jall dhe armiqtë e Islamit, ani pse në mesin e tyre për fat të keq kena pjesë e shumë muslimanëve, të cilët pretendojnë dhe mendojnë se ne jena po e kërkojmë të drejtën tonë, dhe keni të drejta që ta kërkoni drejtën tuaj, po kujdes, nga se në mesin e drejtësis apo në mesin e motojes përshen shumë lojra të fliqura, të nditura, para të lejo të ndërshëm Allahu Azza wa Jall, kohën e pejgamberit Allahut,
Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kohën e pejgamberit Allahut I kanë ndalu muslimanët që të përhapin propaganda dhe lajme pa verifikime e nëse nuk janë të afta kuptojnë lojën, ka thonë Allahu azza wa jall walau ruddu ila ar-rasuli wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum, sikur ata që të konsultoshin me pejgamberin Allahut, sikur ata të diskutoshin me njerëz që kanë prirje dhe eksperiencë dhe kanë dije, nuk I kishte ndodhë muslimanëve ajo që I ndodhi. Pra vëllezër të ndershëm dhe dikur ne që të ndalemi pak të meditojmë, kush anë kraun tim gjalltin dhe të majitin, do t'i shif vëllezër të ndershëm njerëz më të nditë që hecin si për faqen e tokës, me pretekst se ne po e dojmë drejtësinë dhe mjaft dhullumi dhe ne jena ata të cilët jena gjithmonë kundra padrejtësisë dhe zullumit, mirë po nuk domi të jemi aq në nivel naiva që një Lizbege, një njeri që cili tharet në martesën e një gjenijës të në manipulon të jetë në kraun ton dhe të pretendojmë se me to kena me mbizotëru drejtësia. Nuk ka sunneti Allahut azza wa jall në tokë në këtë formë vëllezër të ndershëm. Para të Allahu azza wa jall neve na korrigjon dhe neve na këshillon dhe na urdhnon që mos na bëjë neve urrejtë ndaj dikujt që mos të jemi të drejtë. Vëllezër të ndershëm, Allahu azza wa jall e ka ngritën gjithashtu shoqërinë nga lart fitneve, larg sprovave. Nga se Allahu azza wa jall ka thënë Kurani Kerim wal fitnatu ashaddu min al qatl. Turbulenca dhe fitnat janë më të rrezikshme se mbytja. Nga se ai që e mbyt një njeri e ka mbyt një individ, dhe se ai që bën trazira vëllezër të ndershëm ka mbyt një shoqëri. Dhe thot Allahu azza wa jall wal fitnatu akbaru min al qatl. Fitna vëllezër të ndershëm trazirat janë më të mëdha se mbytja. Pra të vëllezër të ndershëm, edhe pse Allahu azza wa jall e ka shenjtëruar njeriu si njeri, Allahu azza wa jall e ka shenjtëruar, ja ka shenjtëruar gjakun atij, ja ka shenjtëruar pasurinë dhe nderin atij. Ko thot Allahu azza wa jall wa man qatala nafsan bighayri nafsin aw fasadin fil ardi fa ka'annama qatala an-nasa jami'an. Pra na akuzojnë që është fe e dhunës, ndërsa feja jonë në thot se ai që e mbyt një njeri tek Allahu azza wa jall është sikur me mbyt mbal njerëzin, ai që bëhet sebeb dhe gjallëron dhe ban që të jeton një njeri. Allahu azza wa jall ka thonë një njeri, s'ka thonë një besimtar, sikur të gjallëron mbar botën. Pra konfliktet se cilët rrjedhin mbar botën janë vëllezër të ndershëm të krijuara mbi urrejtje. Ndërsa Allahu azza wa jall thot edhe nëse njeriu nuk e don dikan e urren ata, le të ketë kujdes mos I kalon kufijt e drejtësisë. Pra të vëllezër të ndershëm, Islami a ngrit mbi drejtësi, Islami vëllezër të ndershëm gjithashtu a ngritën shoqëria islame, është ngrit me pajtimin dhe me solidarizimin e njëri tjetrit. Ka thonë Allahu azza wa jall wa aslihu dhata bainikum. Përpiqet të bëni përmirësime mes njëri tjetrit. Në dalin dy partitë vëllezër të ndershëm politike që cilët janë ideologjike dhe kanë të drejtën, ndoshta ata kushtimisht po tham të mendojnë si të dojnë, ama urrejtja nuk kanë një justifikim për to. Nuk kanë urrejtja vëllezër të ndershëm dhe ofendime që I ndëgjojmë nëpër media janë shumë ironuese që tregon se këto politikan nuk janë ata të cilën kanë mundësi të ngritin një shoqëri. Ke mundësi të mendosh ndryshe dhe Islami ta ka leju që të mendosh. Mirë po vëllezër të ndershëm, nuk justifikohet mendimi ndryshe që ta ofendosh të tjetrin. Allahu azza wa jall neve na I ka ndalu që t'i ofendojmë dhe ata që cilët jo vetëm që mendojnë,
po dhe ata që mendojnë, besojnë ndryshe, na ka ndalu Allahu Azza wa Jall që të ofendojmë zotat e tyre. Edhe pse na e pajtomu dhe e dim saktësisht se zotat e tile janë të padrejt, janë të kotë. Mi po Allahu Azza wa Jall na i ka ndalu dhe ka thonë fundit thuani lekum dinukum waliya din. Unë e kam vendim edhe ti e ke vendon. Llogaria është Allahu Azza wa Jalla i krafi din nuk ka dhunë në din. Si ka mundësi që sot Islami të friksohet nga Islami, kurse Islami vëllezër të ndërshëm i ka luftu këto ndarje, këto ignoranca, që cilët i kanë mbjell islamofobët dhe tentojnë sot e kësaj dite që të mbjellin urrejtje edhe më tepër. Vëllezër të ndërshëm, për këtë arsye Allahu Azza wa Jall na tregon Kurani Kerim se gjithashtu një ndër armët më të rrezikshme të islamofobëve të ndaj shoqërisë që e përdorin propagandën, lajmin pa verifikim. Bile aje për pilon mos flasmi që nuk e verifikon, ndërsa Allahu na ka ndalu neve si musliman, ka thonë ja ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Nëse vjen një njeri i prishur me ndonjë lajm, mos nxito ti ta transmetosh atë lajm. Mos nxito që ta parahapësh atë lajm pa verifiku, an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Se keni mundësi me bo pa drejtësi në përhapjen e lajmit dhe godit një popull e pastaj pendonu nga veprimi juaj. Parat ka thonë pejgamberi Allahu kefa bil mar'i ithman au kadhiban an yuhadditha bi kulli ma sami'a. Mjafton gjuna për njeriu të parhap çdo sen që ndëgjon. Thanë valla. Qeshtu thanë për ta. Ka thonë mjafton gjuna me dal për Allahu Azza wa Jall, ti mjafton veç me këtë gjuna me dal para Zotit tanë. E ku ngelin ato që përfitojnë pe i lajmeve të rrejshëm, mos flasmi për to, thot pejgamberi Allahu. Nëse ndëgjon diçka dhe nuk e verifikon, nuk e vërteton, se a lajmi sakt apo jo, po e përhap, mjafton vetëm me këtë gjuna me dal para Zotit tanë, që nëse Allahu nuk të falë për këtë gjuna, do të jesh banori zjarri. Mjafton me thonë rënavec, nëse përha vetëm një lajm jetën tonë pa e verifiku, pa e vërtetu. E ki islam është, islamofobët në thojnë duni më frikë për islamit, vërtet duni më frikë për çkak se propaganda e tyre nuk shqitë, për çkak se akuzat e tyre nuk pranohen, për çkak se populli bojkoton ato, për çkak se humbin dinarin, dirhemin, interesin e tyre. Islamofobët vëllezër të ndërshëm janë armiqët më të mëdhenj të kombit. Islamofobët janë armiqët e vetvetes. Islamofobët janë armiqët më të mëdhenj që tentojnë të rënojnë shoqërinë me rënimin e shoqërisë, rënohen kombet me rënimin e kombet, rrëzohen bin gjithashtu dhe shtetet. Po islamofobët jagon shkaktar që kanë radhe shtetet e mëdhej që kanë qëndru me vite vëllezër të ndërshëm, nga se muslimanët nuk kanë reagu dhe i kanë pranu ideologjitë e tyre, kanë mbjellu rejtë mes popujve, në bazë të fesë, në bazë të racës, në bazë të ngjyrës, në bazë dhe në bazë. Parat Islami ka ardhur ta lufton nacionalizmin e tepëruar. Kemi dhe o gjallar për fat të keq kohën e fundit mi tregu shqiptarve se jena ma shqiptar se ju, e të projnë edhe në shtëpit e Allahut të thirin nacionalizëm, kurse këto është shtëpia Allahut, është shtëpia adhurimit. A ki xhami i zemvle atë ndërshëm të gjithë racat, të gjithë kombat, të gjithë ngjyrat, është krim, vëllezër të ndërshëm në vete. Nëse shef gjahon në shtëpinë Allahut Azza wa Jall dhe të nëtonë si që kanë thonë për para të bëhat ma papë se papa, që të nëtonë të bëhat ma shqiptar se Skënderbeu, ma shqiptar se Adem Jashari,
Kja rënaveci ma i madh, dine se ki është ai cili të ndonë të përfiton përkohësisht mirë, po kja rënon një shoqëri. Çfarë ti thojmë atinve që nuk kanë qellu shqiptar dhe janë mezin tonë? A ka ofendim ma i madh se të hipmin mimberin e pejgamberit Allah dhe të bojmë dallime mes racave që nuk ka qenë zgjedhja e jonë? Ne krenomu jemi të lumtur me përcaktimi dhe për zgjedhjen Allah. Dhe ti që s'je shqiptar, krenohu që Allah Azza wa Jall të ka përzgjedh. Ne nuk jemi kundra kombit, o leo të ndërshëm këtë aspekt, për çka se ai kundra ai që është kundra për ardhjes së vet, është kundra për zgjedhjes së Zotit vet. Mirë, po nuk ban që të tepërohet, o leo të ndërshëm. Nuk ban që të ngritet konflikt për çka se unë shqiptar e ti jo shqiptar, nga se këtë nuk e kam zgjedh as unë as ti, as ai nuk e ka zgjedh. Pra Islami anë që në bashkon, o leo të ndërshëm. Kopolla e xhamis dhe kopolla e xhamis anë që i bashkon të gjithë nacionalitetet, të gjithë racat, të gjithë komunitetet, të gjithë gjuhët dhe të gjithë ngjyrat. Kja është Islami madh që në bashkon neve me dinje e pejgamberit Allah. Kënë gjendje ti pranon dhe ato që e luftuan pejgamberin Allah gjithë, dhe ata të cilët banën komplot e kundra pejgamberit Allah. Pejgamberi Allah i përfshin ato në kushtetut, i përfshin ato në të drejta, i përfshin ato në përgjithësi. Vëllezër të ndërshëm, nëse pejgamberi Allah mundet i përfshin, pse ne mos i përfshin? Për këtë arsye islamofobët janë ata të cilët bojnë propagandë pa verifikim. Pa ata Islami na ka mësuar neve të verifikojmë bile aq larg ka shkuan Islami që na ka bo me dije kujdes çka po flet. Kujdes çka po flet, nga se shumica e njerëzve hedhen me fitira po gjoksa në xhenem për çka ka rezultat i fjalëve të pakontrolluara të tyre. Pra thonë të pejgamberi Allah, njeriu ka mundësi 70 vite në xhenem të hedhet thellë në xhenem për çka një fjalë të palegjikuar. Sa fjalë thuan vëllezër dërgjën sot, që prej fjalës lind konflikt, prej konfliktit lind përplasje, prej përplasjet urrejtë ka mundësi dhe të dhezën shumë lufta këtë dunja. Janë dhezën për shkak fjalës, për atë Allahu Azza wa Jall ka zbrit ajetën Kurani Kerim dhe ka thonë: ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Edhe kur jenë vetëmis ke guxim të tjeti vliç, nga se thoi ke di përcel që të shqecirët të regjistrojnë fjallët e të ua. Ke kujdet çka po flet. Thot Allahu Azza wa Jall: wa qulu linnasi husna, folni me njerëz me mirësi. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: thuaj të mirën ose hesht. Ai që beson Allahun dhe pejgamberin Allah, le ta flet të mirën ose në të hesht. Nga se Allahu ka thonë: wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, inna as-sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Mos u gjithë në të cilën s'ke njohuri, ndalu. Mos u gjithë në të cilën s'ke njohuri, nga se në dëgjimi jotë që t'ka lajmi, shiqimi jotë që e ke pa, ndoshta, dhe zemra jote kanë me dhonë llogari para Allahut Azza wa Jall. Pse ofendove filanin, pse preken nderin filanit, qof musliman, qoftë apo jo musliman. Ka thënë pejgamberi Allah, musliman është ai i cili nga dora dhe gjua e tij janë të qetë njerëzit, janë të qetë muslimanët, nuk ngacmohet nderi tyre me gjuhë, nuk preket nderi tyre gjithashtu me dorë. Pra vëllezër të ndërshëm, a ka din më madhor, a ka din më i famshëm se Islami? Ku ai të ka ndalë që të mendosh keq për ta? Ka ndalë Islami që të fliç keq për ta? Ka ndalë Islami që ta urrejsh dikan? Ka ndalë Islami që ta gjelozojsh dikan? Ka ndalë Islami që ta prishësh me dikan? Gjallërohet dhe ngjallë dhe afrohen njerëzit. Pra vëllezër të ndërshëm, Allahu Azza wa Jall na porosit të gjithë neve që të flasmi mirë. Allahu Azza wa Jall thot: nëse polemizoni me jo besimtar, polemizoni në formën më të mirë.
Nëse ke ndërmen me bo davet dikan, bane davet ata, thire ata, pa dhe unë, me mirësi, me hikmet, me urtësi. Ka nuk ka fjala ime, porosi kuranore. Pra që ka kanë islamofobët me neve, përveç se në gjelozojnë në të fetë të cilët gjinë mi neve, para ta unë në këtë mimber umita duke thonë se armaria i takon islamit, nga se islami ka regullu këto raporte, edhe mes muslimanve dhe jo muslimanve. A ke po fe mamadhore vleot të ndërshëm dhe këtë vetëm këndojt në gjoj e këtë hadith të pejgamberit Allah, që thot pejgamberi Allah, ai që i ban pa drejtësi një jo muslimanit që gëzon garancë. Po flasmi në shtetin islam që janë musliman të vëgjish. Ai cili i ban pa drejtësi një jo muslimanit që ka garancë gëzon marvesh. Apo ja merë do një të drejt, ja pakson të drejtën ati, ja jep pjesërisht të drejtë. Apo i merë diçka dhe aja është i lëndum, nuk është dakord që ti mirët ajo. Qka ja Rasulullah? Tha let pregaditën se kundërshtarin e tyre kanë ditën e kiametit Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Ti që i ki po pa drejtësi të qerve jo muslimanve, s'po flasë për muslimant, të cilët kanë gëzuan të drejtë dhe ja ke morë drejtën atyre, apo ja ke mangësu drejtën që i ka ataku atyre, apo i ke angazhu me diçka të ranë që s'ka pos mundësi të bërë të ajë, apo i ke morë diçka jo me dëshirën e ty, thot pejgamberi Allahut, unë do t'jem armiko kundërshtari ti në ditën e kiametit. Pa ata që ka kanë islamofobët me neve, ku kanë mundësi me në kapë ato, po ato jetojnë me propaganda, me shpifje, që ti njerëzit mos t'i bashkan gjitin dinit Allah. Gjelozia e mbaranshme nuk i len ato që të eshtin. Pa ata vleo të ndërshëm mediat i kanë nënshtëruan të gjithë programet e tyre, që të jenë ato zëdhënësit të cilët e rënojnë një kombë, e rënojnë një shëqëri, prishin ratin dhe mirësin dhe qëtësin. Musliman duan të jenë vigilent dhe mos vinë provokimet e tyre. Letë kënë kujdes, vleo të ndërshëm se ato s'ja kanë arritën me takatin e tyre. Tentojnë tash musliman t'i përdorin si mjetë për të arritën në atë të cilën e sidojnë ato. S'ka mundësi për çka se kjo ka qenë e kaluar dhe do të ngele e kaluar. Pra vleo të ndërshëm me një fjalë islamofobët janë armiqt e vetë vetës, armiqt e familjes të tyre, janë armiqt e popullit të tyre, janë armiqt të kombit të tyre, janë armiqt të shoqërisë të tyre, janë armiqt të shtetit të tyre, janë armiqt të vetligjes të tyre, janë armiqt të dheut të tyre. Këto janë armiqt e përbetuar dhe nuk heshtin ato përderisa ne nuk afrohemi me njëri tjetrin, përderisa ne nuk bashkohemi, përderisa ne nuk duhemi me njëri tjetrin, përderisa ne nuk e tolerojmë njëri tjetrin, përderisa ne vëdisohemi dhe nuk e kuptojmë këtë lojë, ato do të triumfojnë. Mirë po dini si thash Allahu Azza wa Jalla, tha mos u brengosni, mos u demoralizoni, mos u ligështoni, se ju jeni më të lartë përderisa je besimtar, nga se ato janë vetëm betorinat që i cilët janë të përkohshme, që mbetorinat ngelin jashtë lumit, ndërsa lumi me vete edhe deti me vete mrena ka margarita. Këto margaritët janë të dobishme për njerëzit, këto janë besimtar, musliman, praktikant e islamit, vigilent, që e kuptojnë politikën bashkohore, që e kuptojnë armarit, që e kuptojnë dinin Allahut, e praktikojnë dhe kanë ndro Allahun Azza wa Jall. Wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ba'd. Pra Allahu të ndërshëm, Allahu Azza wa Jall na tregon moralin e pejgamberit Allahut. Si thoshin parë ton, kush ka dëshirë ta shikon Kur'anin, kush ka dëshirë ta kupton Kur'anin, le ta shikon moralin dhe sjelljen e pejgamberit Allahut. Se Allahu Azza wa Jall pejgamberit Allahut i ka thënë wa innaka la ala khuluqin adhim. Ti o Muhammed vërtet kini moral të përsosur të lartë.
Aishën e pyetën si e ka pas moralin pejgamberi Allahut, tha morali pejgamberit Allahut ka qenë Kur'an. Pra ata thoshin parton kur shka dëshirë ta kupton Kur'anin, le ta shikon sjelljen e pejgamberit Allahut. Si a sjell pejgamberi Allahut me familjen e tij, si a sjell pejgamberi Allahut me fqinjet e tij, si a sjell pejgamberi Allahut me bashk vendasit e tij, si ka jetu pejgamberi Allahut me ata të cilët nuk kanë qenë besimin e pejgamberit Allahut. Pra pejgamberi Allahut ka qenë Kur'ani gjallë që ka eci për faqen e tokës, dhe Allahu Azza wa Jall na ka tregu një kriter të veçantë moralin e pejgamberit Allahut dhe ka thonë fa bi rahmetin min Allahi linte lehum, dhe thot Allahu Azza wa Jall wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ti o Muhammed sallallahu alaihi wasallam, ne nuk të kemi dërgu diçka tjetër vetëm mëshirë për mbar botërët, jo vetëm për muslimanët. S'ka thonë Allahu Azza wa Jall mëshirë për mbar botën. Mëshirë ka qenë pejgamberi Allahut me islamin e tij, me moralin e tij, me sjelljen e tij. Thot Allahu Azza wa Jall fa bima rahmetin min Allah linte lahum walau kunta faddan ghalidhal qalbi lam faddu min hawlik. Ka thonë Allahu Azza wa Jall për shkak mëshirës butësisë tënde, për shkak mëshirës Allahut ti u tregove i buti sjellshëm, me pas qenë arrogant, me pas qenë i vrashkët, me pas qenë ofendues, me pas qenë ai nënvlerësues i të qerve, njerëzit do të largoshin nga pejgamberi Allahut. Pra pejgamberi Allahut që bolltira jo, ne do të sjellmi me të gjithë vëllezër të ndershëm në atë formë siç ka sjell pejgamberi Allahut. Ka thonë Allahu Azza wa Jall në Kur'anin e Kerimit fa billati ahsan, ktheje të keqën me të mirë, fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawa kannahu waliyun hamim. Nëse ndodh që ke mos marrëveshje dhe konflikt me dikan, armiku jot ka mu të bo mik. Si e pranuan islamin indonezian dhe malezes, si e pranon islamin sot Evropa, si po e pranojnë islamin amerikan, si po e pranojnë islamin japonet, për shkak sjelljes së muslimanëve, për shkak drejtësisë së muslimanëve, për shkak mëshirës së muslimanëve, ky islam do të triumfon, kjo fe do të lartësohet me neve dhe pa neve. Banu prej atyve që lartësohet islami me ti, pra vëllezër të ndershëm, kreno me islamin tanë, se nuk ka dë një zez në fen tonë, nuk ka dë një kritik që meriton, nuk ka dë një mangësi në ta. Allahu Azza wa Jall ta ka përzjedh, ta ka përsos këtë fe, krenohu me fen tonë, ku do që jesh mirë, po mos u ban ti pasqire keqe, shembulltir e keqe e islamit tanë shoqërinë ku jeton atje. Për ata ato duket po tije, ose morin shembull të mirë, ose morin shembull të keq, ose përcjell me islamin original të pastër, siç na pru pejgamberi Allahut, siç Allahu e zbriti, ose ne jena shtrembëtor e të cilët Allahu na ka konsideruar një pjesë të shoqërisë pengues rrugën Allahut, për çka se ti nuk del në punë, për çka se ti nuk e përsos punën tonë, për çka se sjelljen tonë nuk e ke sipas Kur'anit, për çka se je ofenduar si qerve, nënvlerësuar si qerve, për çka se nuk e respekton shoqërinë, për çka se nuk e mon pastërtinë në shoqëri, për çka se nuk sjellësh mirë me fqinjet, për çka se je arrogant familjen tonë, për çka dhe për çka. Pra vëllezër të ndershëm, këto janë ata që janë duke na vonu fitoren, se fitoria është duke ardhur ose me ne ose pa ne. Nëse na nuk e pëlqejmë këtë fe, Allahu Azza wa Jall i ban Zvicranët thirrës në Islam, i ban Gjermanët thirrës në Islam, i ban Japonezët thirrës në Islam, i ban Amerikanët thirrës në Islam, i ban Kinezët thirrës në Islam. Apo e shifni ato islami kur pe përkrajnë edhe kur pe përqafojnë, se si po janë shembulltira me e mirë, nuk ka më gënjeshtre, nuk ka më dëllëvera, nuk ka më manipulime, janë të drejtë si që i ka porosit Kur'ani Kerimi, dhe ne mu kanë të tillë në këtë shoqëri, nuk do t'i lëm hapësir islamofobët, nuk do t'ken arsie dhe nuk do t'mujnë të në gjejnë neve, kum do të na sulmojnë,
mirë po për shkak mangësisë së muslimanëve, ata janë të cilët mbijetojnë sa do të zgatë imri tyre, sa ne do të volomi në përkrahjen e dinit Allahut, sa ne do të jemi neglizhent ndaj fesë Allahut, sa do të jemi modeli keq për fen e Allahut, ato do të mbijetojnë, mbarojnë ato kur ne jena praktikant të fesë, si që ka thonë Allahu, nga se s'kan kana kapin, s'kan kana sulmojnë, s'kan kana kritikojnë, edhe kja është ushqimi lëndja gjekse e tyre, paket mund të mbijetojnë. Pra vëllezër të ndërshëm, kritika dhe kthimi i tyre është më i mirë në praktikimin e fesë Allahut dhe ecja sipas sunnetit pejgamberit Allahut. Allahu na bën pe atin wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum walhamdulillahi rabbil alamin wa aqimus salat.